u them pensionistëve se kur në njëherë në histori nuk ka patur kur një qeveri të pashpirt, një qeveri që i urren dhe i përçmon ata, një qeveri që i mashtron çdo ditë, që me luksin dhe parajsën që ka ngritur për vete, mjerimi i tyre u duket lule, por nesër Shkodër është i rast për të gjithë, për të shprehur urrejtjen, zemërimin kundër ti, kundër qeverisë ti dhe bandave të ti,